Të dashur miq të rubrikës Pyet Avokatin, jemi sërish sot për të trajtuar një nga temat të cilat do të vi për shkak të pyetjes, pra si gjithmonë ju kemi njoftuar që temat të cilat nuk do të trajtojmë do të jenë sipas radhës. Pyetjet që ju keni drejtohen në numrin e celularit, pra në WhatsApp gjithmonë, numrin e celularit 069 27 37 706 për të gjithë ata të cilët jetojnë në Shqipëri dhe për qytetarët të cilët janë jashtë Shqipërisë është 00355 69 27 37 706. Pra në këtë numër celular ju keni mundësi për të dërguar pyetjet tuaja. Dhe një opcion tjetër është nëpërmjet adresës së emailit, e cila është info@durajlegalservice.com. info@durajlegalservice.com. Pra këto janë dy mundësitë që ju mundet të na dërgoni pyetjet apo shqetësimet tuaja juridike dhe ne sipas ratës do të kemi mundësi që t'i trajtojmë ato. Pa humbur kohë, le të fillojmë me pyetjen e ditës së sotme, e cila na ka ardhur nëpërmjet emailit dhe kjo pyetje konstaton, domethënë është si më poshtë. Përshëndetje avokat, ju falenderoj shumë për rubrikën që ju trajtoni. Pyetja ime është se a është miratuar amnistia për vitin 2026 pasi ka marrë vesh që Këshilli i Ministrave në datën 6 shkurt ka miratuar të amnisti. Ju lutem, më ktheni një përgjigje të saktë. Me respekt, Besmiri nga Italia. Atëherë, Besmir, për sa i përket amnistisë për vitin 2026, ju keni marrë sigurisht, ndoshta keni marrë informacion nëpërmjet media, sepse Këshilli i Ministrave ka bërë dërgimin, nuk o vënd, pra ka bërë propozimin lidhur me draftin e amnistisë për vitin 2026 dhe konkretisht ka qenë Ministria e Drejtësisë e cila është marrë me këtë draft dhe ky draft është dërguar në kuvend. Pra në komisionin përkatës do të kalojë në komisionet e kuvendit lidhur me propozimet, ndryshimet, pra do ketë debat lidhur me këta amnisti të vitit 2026, ende ne nuk kemi marrë një informacion zyrtar nëse do të kaloj për votim apo jo, pra deri tani kemi ngelur tek informacioni që keni marrë edhe ju. Pra data 6 shkurt ka qenë data që është bërë kalimi apo propozimi i këtij drafti. Drafti i vitit 2026 nuk ka asnjë ndryshim me draftin e vitit 2024. Për sa i përket subjekteve të cilat përfitojnë dhe vitet për të cilat ata përfitojnë. Natyrisht që aty janë të përcaktuara edhe kriteret ndaluese. Megjithatë, ne presim një gamë më të gjerë të përfshirjes së subjekteve të cilat përfitojnë nga kjo amnisti dhe ne jemi në pritje të një informacioni zyrtar nga ana e kuvendit lidhur me miratimin e kësaj amnistie. Kështu që do kemi mundësi në rubrikat e tjera, do kemi mundësi që të trajtojmë edhe informacionin apo besoj që do ketë edhe qytetarë tjerë që do kenë interes rreth kësaj amnistie, ne do kemi mundësi që në rubrikën e ardhshme të keni një updatim apo një informacion lidhur me këtë pyetje. Ju falenderoj shumë Besmir që kontaktuat rubrikën Pyet Avokatin dhe do të jemi gjithmonë këtu për t'i dhënë zgjidhje problemeve tuaja. Nga unë, avokat Alban Duraj, falenderoj gjithë ata të cilët na kanë ndjekur ditën e sotme dhe ju ftoj që për çdo problem ligjor që ju keni, mund të na shkruani në 069 27 37 706 ose info@durajlegalservice.com. Ju falenderoj shumë, mirupafshim në rubrikën tjetër.